arrivi tu. Perché se sei con me il cielo è sempre blu. Non smetterò di dirti che nessuno è grande come te. Ed io già so come ti avrò, fedele amica mia. Resta per sempre così, col tuo sorriso e i tuoi sì. Ovunque tu andrai, lo sai che ci sarò. Insieme così, credici, e quando ti senti giù io sarò lì. Oh, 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 due voci, un cuore. Kështu është vërtet fantastike, Tereza. Por për mbylljen do të doja të shtonim një la minor për dy batutat e para. Dhe kështu bëhen një la minor dhe një fa minor në fund. Po, ke të drejtë. Ta provojmë përsëri. La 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 la. Ha, nuk dua ta shoh më me sy. Që sot misia jon mori fund. Çfarë ke, Stacy? Ke bër fjalë me Kortnin? Ajo e marra, ma punoj mbrapa krave. Po ju jeni shoqë të ngushta, duhet të përpiqeni të shkoni mirë bashk. E, pyes veten se për çfarë na duan miqt, kur erëta vonë përfundojnë duke na trastuar. Por jo ata të vërtetët. Ata të duan për sëri edhe nëse bën ndonjë gabim. Po, pra, ndërsa unë mendoj se të praktisin atëherë kur ke më shumë nevojë për ta. Nuk je e vetmja që e mendon këtë, të siguroj. E di, unë di një histori të dy shoqeve të ngushta të cilat mendonin kështu si ty, por në botën e tyre kishte gjëra të magjishme. Magji fantastike, gjarprim fluturues dhe një kështjell me diamante. Ashtu? E çfarë tjetër? Një ditë patën një zëng të tmerrshme mes tyre. Dhe kjo i futi në telashe serioze. Çfarë ju ndodhi? E po, historia e tyre nisi me një këngë. Me një këngë? Çfarë do të thuash? Atyre ju pëlqente të këndonin bashkë, si mua dhe Terezës. Resta per sempre così, col tuo sorriso e i tuoi sì. Ovunque tu andrai, lo sai che ci sarò. Insieme così, credici, e quando